I dërgonte lule çdo ditë tek varri dhe asnjëherë nuk i gjente. Vajza vendos të filmojë. Pas vdekjes së nënës së saj të moshuar, çdo javë shkonte në Vareza për të vendosur lule mbi varrin e saj, por rast pas rasti i bënte përshtypje një detaj: lulet zhdukeshin gjithmonë. Kështu ajo mendoi të vinte një kamer për të zbuluar se kush ishte hajduti. Ajo pa se një vajzë i vidhte me shpejtësi lulet e varrit të nënës së saj, pa prekur ato ngjitur. Tashmë gruaja është vënë në kërkim të vajzës hajdute dhe po tenton të zbulojë motivin që e shtyn që të vjedh lulet.